Shtatë antarë të kryesisë e Partisë demokratike zyrtare kanë thirur këtë të ejnë në orën 17 mbledhje në këti forumi drejtues. Në rinë të ditës, antarët e kryesisë do të diskutojnë dhe më pas miratojnë grupet të punës për mbikqyri në procesit dhe evidentimin e listave të antarësisë në degët e Partisë demokratike. Kryesia do të miratoj regulorën e brendshme mbi modalitetet e procesit zedhor për kryetartë Partisë demokratike zyrtare. Në pika e tret e cila pritë të prodhoj debat dhe të theloj krizën është plësimi vakancave dhe emrimi antarve të komisionit zedhorë. Si pas statutit të partiz demokratike, Komisioni Zgjedhore e mëron kresia dhe emiraton kshili komtar. Sekretari për gjithë shëm nga Zmen Bardi kërkon që pas e mërimi të antarve të Komisioni Zgjedhore nga kryesia, i cili i legjitimon procesin e zgjidhe së kretari të ri, të mlidhet kshili komtar për të miratuar listën e antarve. Por në këtë pik, duke që statutit partiz demokratike zyrtare nuk do të respektohet nga shumica e kryesis, e cila kërkon të te kaloj ligjin e partiz dhe të menagjoj vetë zgjidhe të njështë në ku kjo forcë si do të zgjidhe kretari në ri. Në fakt përplasja nuk lidhet vetëm me respektimin e procedurës dhe statutit, por bëhet fjal për një grup shumëçës të kryesisë, të cilët po i hapin rrugën Lulzim Bashës të rikthehet në kryet partisë, dhe nga ana tjetër është shumica e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Zyrtare që po bën përpjekje që Lulzim Basha të mos e marr partin. Këta deputet kërkojnë që Partia Demokratike Zyrtare të mos drejtohet as nga Basha, as nga Berisha, por të prezantojnë për para-shittarve një model të ri.